Dita e sot më shënon 30 vjetorin e krijimit të Partisë Demokratike, e cila është para forcë politike që shënon fillimin e demokracisë në vendin tonë. Në këtë ditë të shënuar për demokratët, antarët e selisë blu të qytetit bregdetar kanë zgjedhur një formë ndryshe për të festuar, duke shpërndarë ndihma për familjet në nevojë. Një mundësi është shkëlqyer për të treguar solidaritet me qytetarët në nevojë gjatë këtyre kohërave sfiduese, shkruhet në postimin e publikuar në rrjetin social Facebook duke vazhduar: "Ne do ta bëjmë vendin tonë më të mirë duke ndihmuar dikë, duke dhuruar ose duke bërë një akt vullnetar. Për ne është një veprim i thjeshtë, por për një tjetër është një përvojë që ndryshon jetën, diçka që do të rikthejë besimin e njerëzve te vendi ynë. Të gjithë bashkë të bëjmë diçka më të mirë çdo ditë për bashkëqytetarët tanë në nevojë. Le ta bëjmë vendin ton krenar." Përfundon publikimi i Partisë Demokratike Durrës në këtë 30 vjetor të forcës së parë politike demokratike në vend.